me drejt thuhet se historiku i kësaj shkolle në një mënyrë është historia e kësaj terre dhe këtij populli. Nga se me përfundimin e sundimit shumë shekullor osman, me 1912 u vendos sundimi shumë më i egër serb. Për shqiptarët nuk lejohej jo vetëm asnjë formë shkollimit, por as edhe shkrimit dhe komunikimit gjuhën e tyre. Në këto rrethana, pushtuesi, në vitin 1913 themeloi gjimnazin. Mirë po, ishte vetëm në një gjuhë, për shkollimin e vetëm fëmijëve të sudusut, pra ishte jashtë realitetit dhe si tillë është i huaj për ne, i papranueshëm. Kjo ka zgjatë deri në vitin 1941. Vetëm se gjuha serbe po dhe kultura serbe dominoi në Kosovë, ka pasur edhe tendenca për shpërnguljen e tërësishme të popullatës shqiptare nga Kosova, si para luftës së dytë botërore, po ashtu edhe pas luftës së dytë botërore, se Kosova sërbisi u nevojitej pa shqiptar. Me 1941 kur edhe mbretëria jugoslave u shkatruan nga lufta e dytë botërore, u krijuan rrethana dhe kushte të jashtëzakonshme, shumë të favorshme për shqiptarët. Ani pse në okupimin fashist, tani, për ndryshim për mbretërisë jugoslave, shqiptarët kishin drejt me shpreh identitetin e tyre kombëtar, me përdor gjuhën e tyre dhe me hap shkolla në gjuhën shqipe. U sollën 200 e më tepër mësues nga Shqipëria dhe u hapën shumë shkolla në Kosovë, por një rëndësi të veçantë është gjimnazi, respektivisht Normalja Sami Frasheri, si shkolla e parë mesme e plotë në gjuhën shqipe në Kosovë. Ka filluar punën në vjesht vitit 1941, në fillim ka përfshirë dikon 300-350 nxënës, por është karakteristikë se ata nxënës ka qenë gjitha viseve veri lindore të banuara me shqiptarë. Ka punuar si gjimnaz dhe normale, ose normale dhe gjimnaz, dhe në vitin 1924. Kur kishte rrinë numri në zonë dikon 800 deri 1000, por edhe ka pas edhe kurse kanë organizuar, jo vetëm mësimin e rregullt. Kur vendosot pushteti komunist, e ka filluar përsëri në pranvert vitit 1945. Të njëjtin objekt, por tani me emrin Gjimnazi Real Shqiptar dhe në gjuhën serbe Gjimnazi Shtetëror Serb. Pra, në Damas, me drejtorinë në Damas, e kjo ka zgjatë deri në vitin 1954. Me 1955 bëhet fuzionimi i drejtorive, drejtoria ka qenë ajo serbe, edhe kështu fillon një periudhë e ngecjes në zhvillimin e arsimit përgjithësi, po dhe gjimnazit në veçanti. Kjo vjen nga se iluzionet që ishin krijuar gjatë luftës nacional shqiptare, si është quajtur, për liri, barazi dhe drejtat barabarta, shpejt u shumë. Nga se regjimi komunist, në maskën e ndjekjes e forcave reakcionare, në emrin e balliste, ndeshëiste e tjera, filloi represionin. Dhe kësaj nuk i shpëtoi as gjimnazi. Nga se u përshkatoi Mir Berisha, si profesori i gjimnazit, u dënuar me përshkatim dhe gjykata u zhvillu në sallën e edukatës fizike të gjimnazit, që shërbente si gjykatore në atë kohë, dhe dënuar me vdekje Gjon Sereqi. Gjatë kësaj kohe, deri pas viteve të 60-ta, u mbyllën shumë shkolla. U fuzionuan drejtorit, u përjashtuan profesor Sali Kolgeci dhe Zekria Regja, ndërsa kundër mbylljes së gjimnazit kishte reaguar Hasan Mekuli e Ali Hadri. Dhe falë këtyre reagimeve, kishte shpëtuar pa mbyllur gjimnazi, por gjatë krejt kësaj kohe, dukshëm ishte zvogluar numri i nxënësve shqiptar. Ka vazhduar ajo gjendje me numër të vogël paralele, me numër të vogël nxënësve, 2-3 herë më pak kishte nxënës shqiptar se sa serb. Kujtohet edhe unë kam qenë nxënës vitet 60, plan programet ishin të serbisë. Një pjesë e mirë e leon vishin në gjuhën serbokrate, nuk ishte tekste mësimore në gjuhën shqipe, e mos flasim për literaturë, por edhe pse në këto kushte, prap idetë dhe mendimet kombëtare ishin pranishme në mesën e nxënësve, sigurisht edhe të arsimtarëve në atë kohë, lexohej literatura e mshefte ilegale,
Pra ishte pranishme ideja kombëtare të në kohën në gjimnaz. Gjendja filloi me ndryshu në vitin 1966, për të mirë. Me ndryshimet kushtetuese që u bën, u fitun më shumë të drejta dhe liri se sa që ishin më parë. Me ndryshimet kushtetuese dhe kushtetutën e 1974, Kosova fitoi një autonomi mjaft të gjerë, mësimi zhvilloi tërësisht gjuhën shqipe, plan programet kishin tash përmbajtje dhe kombëtare, se në kohën e Rankovicit, për shembull, unë si nxënës asnjë sistem simbolore nuk e kam mësuar histori shqiptare, se ka qenë e ndaluar, s'ka qenë planificuar me plan program. U rrit numri paralel të nxënësve dhe fitoi numrin e proporcionit pobërorës popullsisë qytetit. Do të sa ishte përqindja e popullsisë qytetit, ashtu tesh edhe numri i nxënësve. U boton tekste, kishte literaturë, fillon të vinë libra edhe nga Shqipëria dhe gjimnazin këtë periudhë pësoi një zhvillim mjaft të hapshëm. Mirë po, me reformën e shuvarit, si quhet reforma Nasim, e fundit vitet 70 dhe fillimit vitet 80, gjimnazi pësoi një goditje mjaft të rëndë. Nga se u shuhë si gjimnaz dhe u shedru vetëm në fazët e parë të arsimit mesëm të orientuar. Synimi ka qenë që me bërthamën e përbashkët të plan programeve të zhvilluat patriotizmi jugoslav. Viti 1983 ishte një fazë e re, po ashtu e ndërsymjeve e regjimit të Beogradit për të gjunjëzuar dhe për të ngulfatur arritjet arsimore, kulturore dhe shkencore në Kosovë. Vitit 1989, dhe Serbia i mori kompetencat e zhvillimit të arsimit dhe sistemit arsimor në Kosovë. Ajo nxori ligjet e veta, hartojnë për programet e veta dhe në këtë kohë sulmohej çdo gjë që kishte përmbrojtje kombëtare apo shtetërore shqiptare. Fillon një fushat e egër e diferencimeve të kuadrave në institucionet arsimit dhe kjo fushat merr dimensionin e një procesi të gjerë, i ashtu quajtur procesi diferencimeve, ku përfshihen të gjitha nivelet e arsimit, nga shkollat, nga institucionet e arsimit, nga institucionet e larta, universiteti, largohen me qindra mijë nxënës, student dhe arsimtar. Fillon edhe regjimi të funksionojë regjimi i burgosjeve, i gjyqeve, i dënimeve të arsimtarve më të vishëm, të cilët banin peshën edukimit dhe arsimimit të nxënësve tonë në Kosovë. Situata ishte tepër acarur, protestat dhe demonstrata në qytet ishin pandërprera, ishte vendosur gjendja jashtëzakonshme në kalim në vitit 1989-90. Me 1990 konfrontimi dhe acarimi ishte shumë i madh. Drejtori i dytë nuk filloi me kohë, po filloi me 12 shkurt. Ditën dhe parë dhe dytë, drejtori i dytë, nxënësi shqiptar dhe erdhën në mësim dhe zhvilloi mësim normalisht, do të me 12 dhe 13 shkurt, 1990, por ditën e tretë erdhën në dëbor, por nuk donin të hynin në mësim. Arsyeja ishte kjo. Policia, si gjithë qytetarë tjerë, edhe nxënësit i maltretronte rrugës. I nalte për t'i kontrollu dhe me tytën e armës që kishin, ju mësonin kërcive. Edhe, sidomos i maltretronin vajzat. Kjo është e tmerrshme. Represioni që është ushtru tek ne pas marrjes së Kushtetutës vitit 89, çdo arsimtar është marrë në pyetje për planet e Serbisë. Dhe në një moment kom dalë takti dhe kom thënë se si keni fillu, unë jam profesoreshe kimis, nuk ka të bëj fare me planet e Serbisë, edhe pak si keni fillu do të bjen që edhe kimin e ka kriju Serbia. Viti shkollor 90-91, që ishim në objekt shkollor gjimnazit, atëherë quhej Ivo Lollaribar, ka qenë vit me shumë tensione politike, me shumë tensione ndërnacionale, ku Serbia veç i pa suspendu të gjitha organet e atëhershme Krahinës Autonome të Kosovës,
me kuvend, me këshill ekzekutiv, mandej i mor edhe i qoj mosat e dhunshme edhe nëpër media shkruara dhe elektronike. Gjithashtu edhe nëpër shkolla filloi presioni shumë i madh ndaj shqiptarëve. Dhe fillon edhe të marrin biseda informative mësimdhënës. Në vazhdimsi gjithmonë është marrë drejtori në pyetje informative, më falni se nuk mund t'i definoj, tash se për mu çdo shtresë është armik dhe prandaj nuk i kam të qarta definimet të supit apo ato terminologjinë, po gjithmonë kemi qenë në sënjeshtër të organeve të sigurimit shtetëror të Serbisë. Viti shkollor 1990-91 ka qenë viti i fundit që kemi qenë objekt shkollor, që atëherë quhej Gjimnazi i Valon i Barë. Ai vit ishte i tensionuar mjaft, kishte tensione politike shumë, ku filloi përçarja edhe ndërnacionale, që ne arsimtarët shqiptar veç nuk marrim mbledhje bashkë me serbët, por i marrim mbledhjet veç. Dita që ishte ma specifike, kur në baza etnike, do të thotë neve na përjashtum dhe ma përpara drejtori na informoi Branko Paunovici që ju prej ditës së hanë nuk keni shka kërkoni, merrni sende çka i keni nëpër dollapat e juaja. Kemi pas raste që kolegët tonë për shembull për maltretim fizik kanë pas edhe lëndime, thyrje këmbëve, durve, me kështu me radhë. Kemi pas raste dhe profesora që në rrugtimin tyre prej shtëpisë drejt e shkolla apo pi shkollës drejt shtëpisë apo kudo që shkonin, kanë pas thjesht maltretime apo sulme fizike, kështu me radhë. Po ashtu unë kam përkas së dhe gjeneratët se cilët neve jemi nxjerrë me forcë nga objekti i shkollës tonë, të shkollës Sami Frasheri, dhe kemi qenë dëshmitar, do më thanë, edhe të helmimeve, kemi qenë edhe dëshmitar të rrethimeve të shpeshta nga ana e forcave policore, nga ana e forcave ushtarake, paramilitare, që shpesh herë kemi qenë dëshmitar të cilët kanë hyrë në klasë tonat, kanë hyrë në sallën e profesorëve, të cilët kanë nxjerrë me forcë jashtë, kam pa disa herë të cilët i kanë rrafë në oborin e shkollës arsimtarët dhe profesorët tanë, dhe kemi thjesht neve kemi jetu me gjithë ato përjetime të cilët i kemi pa. Sakrifica shumë e madhe ka qenë e profesorëve në njërin nga orët që cilët kemi pas më vonë si student, policia i ka marrë profesorin nga ora e mësimit. Kemi kaluar dhe në për situata të tilla dhe shumë pak po i kushtohet një rëndësi kësaj sakrifice. Vazhdimisht kemi pas tensione, po ka pas tensione të kuptimit kur kanë filluar edhe arsimtarët, ta them, të goditën prej pushtetit. Unë më duhet me përmend njërin prej atyre arsimtarëve të cilët realisht ne ka qenë një për neve nxënësve një për më të mirë, është profesori i biologjisë Sahit Elshani, cili në orë të mësimit ka qenë shumë i dedikuar për mësimin edhe për mësimdhënien, dhe s'kemi folë politikë me të, po jashtë mësimit ato e ka marrë shumë shpesh policia. Do të thotë dim që ka pas shumë të lashe në atë kohë me policinë serbe. Ne e kemi pas profesor, në gjenerata jonë, klasa jonë. Dhe po them, kjo gjithmonë ka reflektu një farë tensioni tek ne. Në këtë periudhë, përveç meje që një 7-8 herë me morën e sekretariat punëve të mëshme, i morën dhe shumë arsimtarë, profesorët të gjimnazit, të cilëve ju bënin presion edhe besa dhe i maltretonin. I thishin biseda informative dhe i maltretonin që me pranu plane dhe programet e servisë. Kur ti e kalon këtë 20 e sa vjetë më pas, sado që e vështirë dhe rëndë të këtë qenë, e kupton se e vetëm të ka kalitur, të ka bërë më të fort dhe të ka bërë jetën shumë interesant. Viti shkollor 1990-91 u pat përcjell edhe me helmimet në nxënësve. Filloi helmimin, po ka fundi marsit e fillin prillit, mandej edhe në gjimnazin tonë, ku janë helmu 68 nxënës. Dhe në ka rastis që ata nxënës t'i marrim dhe t'i qojmë spital. Dhe ato shena që i kom pa atëherë nuk kisha dasht t'i shafsat ose t'përsëriten prapë. Dhe kur kemi fillu ne disa arsimtarë me kujdestaru me arë në ora 5 mëngjesit para kurirave,
Atëherë veç kanë fillu me ndalë ato, që ka do të thotë se ata persona që kanë bërë helmimin, shkollë tonë kanë qenë aty në shkollë brenda. Dhuna e apartheidit, cila është bërë me një prapavit të caktuar që të ushtrohet një helmim i papar që për mu është e pabesueshme se si nuk është ditë, se ditën e javën e parë mjekët janë deklaruar se kemi të bëjmë me helmet organofosforike. Në klasën time ka ndodhur 2 herë helmimi që ka ndodhur atë në aspektin në mënyrë të organizuar dhe në mënyrë masive, ku neve i kemi bartë personalisht, i kemi bartë shokët dhe shoqet e klasës, i kemi nxjerrë nga klasa, i kemi hudh ujë apo pastaj kemi transportu në për klinikat atë kohë, domethënë të nënës së re, sepse nuk që mas ti dërgojnë për institucione që i kam përkit të rregullta shëndetësore, si kur është qendra emergjente apo spitalore. Dhe gjithmonë kemi qenë pjesë atyre, domethënë që të gjejmë mënyrat apo rrugët alternative në mënyrë që pikë së pari të shpëtojmë jetën tonë dhe të ndihmojmë nxënësit të klasës apo të gjinemi një farë mënyre arsimtarëve dhe profesorëve. Do veçoja një moment shumë të specifik kur në katin e parë në dhomën numër 7 është helmu Faton Makolli dhe ishte diçka shumë specifike dhe misterioze. Dhe unë e shisha që unë po helmohem dhe e ndija që në për të gjakut thuse po lëvizin bubrecat, por ne dy të supit që për fat ishin shqiptar, na thanë mos bëni panik se nuk e dim se për çfarë është në pyetje. Atëre gjeta përgjigjen se pse, do të thotë se në për radiatora janë shenu ato helmet nën direktivat e organeve të sigurimit shtetënor. Por, masi që ka ardhur Fatoni këtu, atëherë ai hupi ndërdijen dhe sot e kom në tru dhe do ta kenë deri në vdekje, po atëherë shkoj te drejtori, thom urdhnoni ejani që ju nuk vi pranoni që ka helme. Atëherë ai erdh në cilën klasë, ja tregova klasën, erdh me vizitim, sa mujta me e vlerësu, sishte që nuk ishte në dijeni që ishin në pyetje helmet. Atëherë me anë të tepikur i thash, a bën me e bë matjen e radioaktivitetit? Tha, nuk mundet ata me zbatu radioaktivitetin se janë edhe fëmijë serb. Thash, ta 5 parë si japi. Dhe kështu që ngjyra e indikatorit ndroi në ngjyrë vjollce. Dhe ishte 4.4 grej, gjë që edhe ai u befasu, dhe dukurit dhe efektet që shihen është në 5 grej, që është jashtëzakonisht, domethënë, e ndaluar. Ndërsa karboni aktive kemi përdorë dhe e kom porosit në rjek, në mënyrë që kjo ndihmonte. Dhe kështu që e pash që helmet nervore duhet të jenë karboni aktiv, soda e bukës, pastaj unë i sugjeroja fëmijët që t'i merrni këto. Dhe drejtori tha, kush ju ka thonë mi marr? Thash unë. Tha, tregomi emnat, thash jo, s'ka nevojë emnat, thash unë ju kom thonë. Thash, po ju kuptoj shumë bukur, por nisuni nga fakti, sikur ju tishit në vendin tim dhe tishin fëmijët e juaj, si do të veprani. Edhe si reagim nxënësit nuk donin të hynin mësim. Ne personeli mësimor biseduam me ta dhe i bindëm që të hynë në klasë, mos të mbajmë mësim, por nga 2 përfaqësues të dërgojnë në një sallë dhe të paraqesin ankesat dhe kërkesat e tyre. Dhe kjo ka zgjatë disa ditë. Fillum tash drejtori nuk merrte pjesë në këtë që ishte malazës. Pas disa dite, nuk kuptova saksa, erdhi përfaqësuesi i rinisë komunale dhe udhëheqësi i rinisë socialiste të Kosovës, Diamant Hoti, kuadri i Samedin Azemit. Por në atë tubim tash, erdhën edhe përfaqësues të paralele serbe. Dhe gjendja ishte shumë e acaruar. Serbet e mbronin politikën e mishërishit dhe thonë, edhe zyrtarët dhe thonin se po luftohen terrorista shqiptar, po nxënësi shqiptar pa ngurrim, pas një ekuivok, ja u hodhën në ftyrë. Edhe udhëheqësit të rinisë, edhe serbe, kush është terrorist? Ai që vret, apo ai që vritet? Me 22 qershor të vitit 1991, na i mbyllën dyert për nxënësit dhe mësimdhënësit shqiptarë. Kështu që ajo është kohë e riprovimeve, kur arsimtarët tash i mbanin riprovimet në rrugë, ose edhe në ndonjë shtëpi të ndonjë nxënësi, por edhe disa në shkollën fillore e Minduraku. Dhe ai vetë në një farë forme disi përfundoi. Mirë po, gjatë riprovimeve në qershor vitit 1991, me polici i nxirrën jashtë edhe nxënësit arsimtar shqiptar.
Dhe prej asaj dite deri në verën e vitit 1999, mos ka mujt kush nga shqiptarët me hi në gjimnaz. Me 28 gusht 1991 me listë i përjashtuan gjithë mësimdhënësit që ishin me vendim në shkollë, por neve dyert në mbyllën edhe më herët. Dhe kështu që ai vit shkollor 1991-92 nuk filloi në objekt shkollor, me që i kishim dyert e mbyllura. Gjysmëvitori parë pothuajse shkoi duke bërë protesta. Me që u vrejt se tash nuk do të lejohemi të hyjmë në objektet tona shkollore, lidhja e arsimtarëve shqiptarë në Frashëris bashkë me sindikatën e arsimit dhe me entin pedagogjik për përparimin e shkollave, hartonin forma, mënyra se si ta vazhdojmë në shkollimin, mos ta ndërprejmë shkollimin. Kështu që dikun me 20 janar vitit 1992 u mor vendimi që mësimi për shqiptarët të vazhdohet në shtëpitë private. Është për të cikur se të gjitha planet dhe programet mësimore, edhe elaborati që ka qenë për organizimin e mësimit në kushte të okupimit në shtëpi shkolla, s'pari janë diskutu edhe me drejtor shkolla edhe në për kolektive shkollore. Dhe janë marrë mendime të tyne edhe kem post polemika pozitive që kanë qenë aty se si do të organizojmë. Edhe kanë ardhur edhe propozime shumë të mira edhe prej bazës, edhe prej arsimtarëve. Për atë arsyeve ja arritëm edhe vendosëm që mësimi me fillue me 20 janar të vitit 1992. Përgatitet për vitin shkollor 1991-92 jenë bo jashtë objekti shkollor. Dokumentacioni për shembull për ata që dashnë me regjistrojnë pranon në shkollën fillore me ndurek, formimi paraleleve për me njoftu nxënës se cilën klas është dhe në cilin drim është e ka kujdestar është bënë në të gubache. Jenë thirë nxënësit. Takimin si profesore kemi bënë kujtohet në rast në shtëpinë e profesorit gjuhës shqipe, Fadil Fetaut. Ka qenë viti 1991, do të gjenerata e parë që kemi fillu shtëpitë, të ashtu quajtura shtëpitë shkolla. Fillimisht nuk kishim njohuri se ku do të takohemi, ku do të mbahet shkolla. Do thotë ishte koha dhe përpjekjet e mëdha të regjimit serb për prishjen themi të sistemit arsimor në Kosovë. Kontakti i parë ka qenë në Tasligje. Do thotë kontakti i parë me kujdestarë dhe me arsimtarë ka qenë në Tasligje. Aty na thirrën nëpërmjet burimeve të ndryshme të informimit, ku shkuam në Tasligje, arsimtarë ishin të shpëndar në kënde të ndryshme. Filluan të na thrasin nga ne. Do thotë ndamja e klasave është bërë në Tasligje, në fush. Aty ishte kontakti i parë, aty u njoftu me shokë dhe me shoqe, aty u njoftu për herë të parë me kujdesarin e klasës. Ajo ka qenë, mund të them, një prej përvojave të cilat nuk mund t'i harroj asnjëherë në jetë. Sepse ka qenë në përvojë veçantë, thjesht ne kishim atë entuziazmin që po fillojmë shkollë të mesme, ndërkohë që shkolla ishte fillimi i shkollës ishte pikërisht në Tokbaqe, do thotë në fush. Edhe gjimnazi ynë, me angazhim edhe të prindërve, edhe të mësimdhënësve, edhe besa edhe të nxënësve, i gjetëm disa objekte që na konvenonin sadopak për të mbajtur mësim në ato shtëpi. I kem gjetë objektet, kryesisht i kanë gjetë nxënësit. Me thonë se ka edhe parti politike ne, arsimtarët, nxënësit, se prindët e nxënësve i kanë ofruar nëpërmes fëmijëve tyne i kanë ofruar objekte shkollore. Ka qenë viti 91 edhe më kujtohet në atë kohë isha në vit parë, nuk na lëndshin autoritetet serbe në atë kohë me hyrë në shkollë, shkojshëm vazhdimisht, por çdo ditë ka 2 orë, 3, bëjshëm protesta para shkollë, kot, nuk na lejshin me hyrë brenda. Baba pas punëve tina, kur kthehen mbrëmje, a ju lejon me hyrë sot në shkollë? Jo. Tha, a ke bisedu, tha, me kujdestarin tanë, tha, me shëqu, tha, a
alternativa tjera, diçka. Edhe kur po shkoj, pës kujdestarin, thash edhe sa kena me bë kështu protesta, thash po lëshojmë për thash që 2 muaj ditë, thash na jena në këtë gjendje, thash edhe nuk ka kur farë përmirësimi. Thash, a ka naj farë plani shkolla, drejtoria e shkollës që me bë, tha me ton drejtën, tha nuk po kena as vend ku mu taku, tha për me bë, tha një diskutim të mirëfill, tha për me kriju ndonjë planifikim se çka me bë më tutje. Edhe po vinë në shtëpi, i tregoj babës, thash çështu, thash më tha kujdestari. Po tha jo, more, tha së problem, tha sa për mu taku, tha let vinë lirisht. Dhe kështu shkoj tërë gjyqëtori i parë i vitit shkollor 1990-92. Me 20 dhjetor 1991, struktura të udhëheqësit asaj kohe, duke parë se për rrezikohet viti shkollor, për shkatërrohet sistemi arsimor shqiptar dhe për ndërpret kontinuiteti i shkollës shqipe, bën thirrje, do të thirrje arsimtar dhe nxënësve, që në çdo kusht të organizohet mësimi. Dhe u bën thirrje qytetarëve të ofrojnë shtëpitë që kanë mundësi në mënyrë që në to të organizohet mësimi. Mu me thanë se në fillim, kjo e shkaktoi një eufori, dhe shumë njerëz me qinda u paraqiten, dikush një dhomë, dikush 2, dikush 4, e disa edhe shtëpi. Për Gjimnazit Sami Frasheri, që mësimin e fillum në për Shtepitane, në janar vitit 1992, i patëm disponim 12 objekte në qytet, po të shpërndara, gjitha viset e qytetit. Nështë ta muj me thënë një numëri konsiderueshëm i atyre që kanë ofruar shtëpia kanë qenë që kanë pas nxënësit në shkollë, po ka pasur të tillë që s'kanë pas. Por objekti që zinte numrin më të madh të nxënësve, për ne ishte shtëpia e Zotit Mehmet Aliut, shtëpi 3 katëshe, e rregulluar si mbrana ashtu edhe jashtë, me nxemje qendrore, me nyje sanitare, me të gjitha pajisjet që mund të ketë një shtëpi që ishte përgatitur për mu shpërngur familja. Si pikë së për mu informue që do të marrin hapa në shtëpia shkollë, i kishëm fëmijë në gjimnaz edhe na ty e telefonu që si gjithë popullishëm të interesuam çka po bëhet, edhe këta na treguan që ka nevojë një shtëpi, kështu që si pikë së erdhën njëherë me majtë një mbledhjen të në këtë shtëpinë tënë, edhe na treguan që i plotësoj kushtet dhe i dikun shtëpia jonë, jo si shkolla, po edhe na familjarisht morëm qendrim edhe lëshuam shtëpinë, jo veç këtë, po i kemi lëshu edhe shtëpinë e vllavët poshtë aty, tani edhe për shkolla ekonomike, siç e din tonë, me kusheri, se i rrjedhëm për një familje. Edhe na e kemi paramendu, e kemi ditë që rreziki është, po më ju thonë të vërtetën, e kemi llogarit që dejnë 10 antara, ma shumë më dëmtua, apet ishtë shumë bollë, edhe kështu që s'kem hezituar në atë punë që a do të alshojmë, as do të alshojmë, a do të ketë rrezik, as do të ketë, a do të ketë pasojë, as do të ketë. Qaja ka qenë arsyeja, edhe o konë interesi kush që ka mundët. Se erdhën 2 partë, edhe Gjimnazit Sami Frasheri, edhe ekonomia, në atë kohë me këqyr shtëpinë, edhe me qenë se o pa që nuk po ka mundësi për 2 shkollat me një shtëpi, baba më tha me thirë prapë me gjallarët edhe djemët e agjallarëve, edhe po bisedon me ta, tha këtu janë 2 shkolla. Është ekonomia, shkolla mesme ekonomike Hajkadir Prishtina, edhe Gjimnazi Sami Frasheri, që dohet më akomodu në shtëpia tonë. Në shtëpi këtë, po akomodohet Gjimnazi Sami Frasheri, Haxhi Musa, tash i deri, në atë kohë ishte duke ndërtu shtëpijat për djemët e vetë, kishte shtëpi boshe shumë, edhe tha, pe ofroj, tha një shtëpi jone, edhe Haxhi Omdia, djali migjës babës, edhe ai i ofroj 2 shtëpia për me akomodu komplet shkollën e mesme. Dhe kështu që kur kemi arritur pas një kohe të shkojmë në shtëpi shkollë, atëherë aty jemi stabilizu dhe ishte një madhështi e aty
Mehmet Aliut, i cili na liroi shtëpinë në të cilin nuk kishte hyrë fare ai asnjë ditë. Dhe bujaria e tij dhe posaçërisht madhështia e tij i cili na ofroi edhe sallën me të gjitha të mirat dhe shpesh aty ofronin edhe ushqimin. Kjo, siç mund shihni, është shtëpia shkollë ku ne kemi qenë për afër 4 viteve. Do gjenerata 91-95. Këtu kemi fillu dhe këtu kemi mbaru shkollën e mesme. Këtu ka qenë pjesa ku ne pritnim rend. Do kjo ka qenë hymja e shkollës, pikrisht kjo. Këtu rendisim të gjithë, në atë kohë nëse nuk gaboj, kjo shtëpi nuk ka qenë fare. Dhe këtu kalonim 10-15 minuta deri sa hinim klasa dhe u risistemonim në për klasa. Këto klasat lartë që dhoma që mund të shini kanë qenë të ndame. Këtu nëse s'ka bëj kemi pas gjuhën Shqipe, në atë kandin andej kemi pas kimi dhe kemi pas të ndara. Situata edhe përkundër rrethonave që kanë qenë jashtëzakonisht vështira, mund të them që cilësia dhe kualiteti ka qenë jashtëzakonisht i mirë. Natyrisht se nuk duhet t'i harojmë edhe pronarët e shtëpive. Do të thotë pikrisht kjo shtëpi, sa mbajnë men vitin 1991, ka qenë shtëpi e cila sapo është ndërtu. Është ndërtu për nevoja të familjarëve. Në këtë rast është zotëri Mehmet Aliu, i cili është pronari i shtëpisë. Fal vullnetit të tij, kjo shtëpi është shndruar, do të thotë është dhënë për shkollim të gjeneratës sonë. Do ka qenë gjenerata e parë që kemi filluar, dhe pastaj e dim që pas luftës është djeg shtëpia dhe po shohim sot në gjendjen e cila është. Vitin shkollor 1991-92 kemi fillu me 2 shkort, 1992. Dhe kemi qenë shpërndar në 16 punë këte. Në një vend që kemi pas lagjen e trimave, kemi qenë të Mehmet Aliu, ku shtëpin komplet 3 katëshe, e patlëshu për shkollën tonë. Ajo ka qenë shtëpi e kryer tërësisht, vetëm sa s'ka banu askush në te. Dhe 11 paralele, 11 dhoma i kemi shfrytzuar si dhoma mësimi, një si drejtori, një ka qenë bibliotekë dhe një dhomë tjetër ka qenë për vendosjen e kvotave. Dhe në 16 punkte tjera i kemi pas nga një paralele ose 2, kurse në këtë shtëpinë e zotërit Mehmet Aliut i kemi pas dikun në 3 ndrime nga 11 paralele, 33 paralele. I kemi majtur në mënyrë kumulative. Ka qenë orari mësimor, 2 orë për 1 orë, edhe është pregadit një gjizjetor i parë ka marrue me 30 prill, deri me 4 maj e kem pas atë gjizjetorin edhe i mbyll notat. Edhe atëherë kanë funksionu të gjitha organet e shkollave. Tu filluar prej pleqësisë shkollës, drejtori shkollës, aktivet profesionale, këshilli nxënësve, këshilli prindve, edhe kanë qenë shumë aktiv, edhe ka qenë një bashkëpunim shumë i madh në mes tyne, se mos më pas qenë edhe ai bashkëpunim edhe organizimi nuk kish mujt më bën një vend. Ne me një korrekt, në të dyte se kemi krye vitin shkollor 91-92 me një gjizjetor. Dhe me të thonë të vërtetën, kur i shikoja dokumentacion tash të ekziston, mahnitëm se si kem mujt me arrit, me realizu planin dhe programin mësimor. Gjimnazit Sami Frasheri në këtë objekt Mehmet Aliut, në këtë të quajtur shtëpi shkollë, ka zhvillu aktivitetin e vet edukativ arsimor ma shumë se 7 vite. Prej 2 shkurtit 1992 deri me 22 mars 1999. Më qenë edhe gjenerata e parë ku neve kemi fillu në sistemin shkollë shtëpi, dhe në atë kohë në bazë të vendimeve politike të atëhershme, televizjeve të atëhershme, është vendos, domethënë, sistemi paralel i shkollimit, i shëndetësisë dhe sistemeve të tjera, duke e ditë, domethënë, bllokadat që janë vendosur në atë kohë nga ana e regjimit të Miloševićit, dhe shkolla jon, shkolla Sami Frasheri ka pas dikon 3 apo 4 lokacione ku neve kemi mbajtur, ku
neve kemi vazhdu shkollimin ton, ka qenë pjesa kryesore, ka qenë reniet, që ka qenë shtëpit e herticëve, nëse s'gaboj, dhe ku klasa ime, fatikisht neve kemi mbajt në 3 lokacione, sidomos në 2 vitet e para. Kemi mbajt në rrugën e Dubrovnikut, tek Zoti Peja, tek shtëpia e tij, kemi mbajtur atje, u dashkë 1 orë të mbajt apo 2 orë në rrugën e Dubrovnikut, pastaj në Këm, që ishte 20-25 minuta të shkohet në Vranjevc, nga aty të mbahen 2 apo 3 orë dhe nga aty të shkohet pastaj në rrugën e 3 të Dragodanit tek Zoti Prapashtica, nëse s'gaboj shtëpia e tij, që asnjëherë nuk e harroj, sepse të këto 2 vende spaku kishte kushte, sepse kishim vend ku të ulemi në, domethënë kishte tepi, kishte sfungjera që mundemi të uleshim. Në Dragodanit ku harroj asnjëherë nuk ka pas as dyr, nuk ka pas as dritare, ka pas vetëm disa drasa të vendosura ku neve u ulshim dhe të merë shënime në ato kushte, të më thonë që është dashur shumë të në rastë, se s'ke pas as tavolinë, është dashur në gjunë të vendoset të marrë shënimet dhe të nxajs aq më shumë që është e mundur në mënyrë që të përgatitesh për vetë vetën dhe të përgatitesh dhe të zgjarosh diapazonin e diturisë për vete. Unë jam gjeneratë e parë, apo në mesin e gjeneratës parë, cilët fillum shkollën e mesme në shtëpi, respektivisht në objekte si kjo pra neve, dhe mbarum po në këto objekte komplet shkollën e mesme. Shkollimi ishte cilësor, me qëllim e filloj me këtë shprehje, për shkak që nga këto shkolla dulem mjaft kuadra, cilat tashmë janë të ngritura dhe të pozicionuar në pozita të ndryshme. Ne fillum në vitin 1991, ishte një organizim në qetësi, me shumë frikë, ku profesorët tanë të kësaj shkollës, respektivisht kujdestarët cilët e kishin përgjegjësinë për klasën, e bënd pa mundun që të na sistematizojnë edhe të na organizojnë që të fillojmë mësimin. Dhe pikërisht në ato ditë ne orientuam edhe fillum në këtë shtëpi. Kjo ka qenë një nga klasat ku ne kemi majtë mësim. Do të thotë këtu kemi qenë të renditur në atë kohë si që quajshin shilte, do të nuk kemi pas tavolina, u ulshim ren një nga ne, atje kemi pas një tabel të quajmë ku kemi majtë mësim, dhënat i kemi pas në përfletore, thjesht profesori ligjerojke, ne shkruajshim, në mënyrë që në mramjet kemi mundësinë me i lexu dhe me u përgatit për ditën e nesërme. Tavolina nuk kemi pas, thjesht mundësinë që kemi pas kemi shkru në për gjunë. Pra po e potencoj që kualiteti, mendoj cilësia e arsimit në atë kohë ka qenë jashtëzakonisht e mirë. Domethënë, edhe arsimtarët kanë qenë shumë kërkues, mirë në anën tjetër ka qenë një entuziazëm i jashtëzakonshëm për gjithë neve që thjesht arsimimin e kemi pa si veglen edhe mjetin e vetëm që ne mund të ecim përpara dhe thjesht ta ndërtojmë shtetin e Kosovës. Po i shohim këtu disa nga fotografit, si kemi fillu mësimin. Pikrisht është kjo mënyra, do të thotë si pritnim rend. Një detaj në shtatë vogël që e kisha përmend është qerapat. Ne e dim që këtu kur kemi hyje kemi pas rregull të heqim këpucat. Domethënë edhe ne prej preokupimeve ka qenë gjithmonë që të sigurohemi që qerapat i kemi në rregull. Vitin e tretë ne klasa ime kemi kry në një shkollë në Arbëri, në një shtëpi në Arbëri, ashtu ka qenë ende s'kanë qenë të konsolidume mirë, ta them gjitha në një shkollë, kemi qenë të shpërndar në për shumë shtëpi, dhe pastaj vitin e 4 ne jemi vendosur për të përfundimisht tek familja me Metaliut, tek Herticët, dhe realisht mund të themi që ai viti pasus, pra që i bjen nëse s'gaboj viti shkollor 92-93, ka qenë viti ku është konsoliduar sistemi paralel, kur vërtet orët e mësimit kanë qenë më të shkurta, po mund të them që për nga niveli, për nga rigoroziteti,
pak është dallu prej këtu. Pra nëse është dashur një nxënës me marr 5-ën, ju dashur me mësu mirë. Pra edhe pse kemi qenë në shkolla shtëpia, po flas sidomos prej vitit 4, po edhe viti 3 që ishte vit ashtu vit për gjysmë, edhe aty ka pas përpjekje për arsimtarët, profesorët tonë që ta mbajnë një nivel edhe në cilësi edhe në nivel të asaj se çka kanë kërku. Mësimi që kemi bërë tek familja e Mehmet Aliut është e veçantë që ne nxënësit jemi njësi në shpiton. Pra ajo ka qenë e veçantë ndoshta në shumë ambiente, në raport me shumë ambiente tjera, sepse familja dhe pronarit cilët e kanë lëshu shtëpinë realisht pak para se të hynin në të, na kanë ndajt gati pastaj jo vetëm me lëshim shtëpisë, po na kanë ndajt gati edhe me krijimin e një ambienti sa më të këndshëm në shkollë. Pra ata kanë qenë një farë forme pjesë të procesit mësimor. Në ato shkollat shtëpi, ne kishim një dhomë dite të një shtëpie, ku ne do të uleshim si një imitim i odave, vetëm se ato nuk ishin mjaftueshëm të mëdha që të uleshim të gjithë që të na zinte, kështu që bëheshin disa radhë të njerëzve që uleshin komkryq, ishte një tabel në njërin skaj të dhomës ku rrinte profesori, i cili shpjegonte diçka mësimin, ne të tjerë të cilët ose mbanim shënime ose dhe shkruanim në preher aty. Ajo kishte lezetin e vet, nuk është krejt pa lezet. Po ta shohim pjesa më e madhe e studentëve universitar, ashtu kanë qejf edhe të ulen, nuk i kanë qejf fort bankat. Shikoni një pjesë e arsimit në atë kohë dhe koncepti vet i kohës në cilën kemi jetuar, monizëm, ka qenë konformizmi. Dhe një leksion të cilën ne kemi mësuar në atë vit ka qenë që të jetojmë jashtë kornizave, që të jemi më kreativ, që të mos konformohemi, po të kemi idetë tona dhe të mësojmë të jetojmë me to. Fillimi ishte vështirë, edhe kujdestarët, edhe profesorët, edhe ne si nxënës, vinim këtu në përmjet rrugicave të ndryshme të kësaj lagje, thjesht sepse kishim frikën se ndoshta policia serbe do të na zbulon edhe arreston apo maltreton e kështu me radhë. Shkollimi ishte i fokusuar në këto dhoma, siç e shihni, tash kjo shtëpi është e djegur. Mirë po secila dhomë pak a shumë ka qenë klasë. Ku në atë klasë ishin respektivisht 20, 30 apo ma tepër nxënës. Fillimisht disa vitet e para, viti i parë, viti i dytë apo viti edhe i tretë, me sa më kujtohet, nuk ishim as banka. Uleshim në tokë, me kohë pastaj, mendoj që në vitin e 4 u bonë disa banka, edhe një tabel pra ma mirë, për ndryshe as tabel nuk kemi pas si duhet. Në fakt, për ne, ulja në banka ka qenë një satisfakcion jashtëzakonisht i madh. Do thotë për deri sa kjo është kërkesë bazë për fëmijët tanë për shkolla, për neve sjellja e bankave në shkollë ka qenë një kënaqësi jashtëzakonisht e madhe, sepse do të ajo na u ka duk një motiv shtesë që ne të mësojmë edhe thjesht na u kanë përmirësuar rrethanat edhe mundësia që të kemi arsime më të mirë. Unë i përkas atij bresit të nxënësve që 3 vjet të shkollës së mesme kanë përfunduar në shtëpi shkolla. Pra ka qenë 3 vjet e fundit të viteve 90-ta, kur unë bashkë me shokët dhe shoqet e klasës në 3 vjet kemi përfunduar në shtëpinë shkollat e në kodrën e trimave. Përveç procesit mësimor, në këtë shtëpi janë organizuar dhe aktivitete të lira të ndryshme. Këtu kanë qenë nxënësit organizuar në klubin letrar, ku e kanë nxjerrë edhe fletushkën Fenix 5-6 numër e kanë nxjerrë në këtë shtëpi. Mund ka qenë klubi matematikanit e rinj, ka qenë kori i shkollës. Flamurit tonë të bashkuar, me një dëshire, një qëllim, të gjitha tje duke u betuar, të lidhim besën për shpëtim. Prej lufteve qa i largohet, që është i lindur tradhëtar, kushës të burën nuk frikon.
klube sportive ka pas, klubi i debatit, ku kemi ftu politikajt njoftër shqiptar, mesin e tyre ka qenë edhe zotria Adem Demaçi, Baca Adem, që ka mbajt një letrare me nxënësitarën edhe me arsimtarët, ka qenë edhe grupi i dramës. Vlen të ceket se grupi i dramës pa të përgatit dramën Avritet Shkolla, që para atë kohë ishte shumë aktuale. Se si ka qenë mësimi, aktiviteti në objektin shkollor shtëpi, është interesant nga kjo distancë kohore, ma shumë se 20 vjeçare. Kemi pas të organizuar grupin dramatik, grupin letrar dhe shumë grupe tjera. Unë kam pas aktivitet në grupin dramatik dhe shpesh kemi organizuar shfaqje bashkë me shokët edhe shoqet dhe nga ai pasion për qenë pjesë e grupit dramatik, kur kam përfunduar shkollën, unë atë pasion e kam shndruar edhe në profesion, sepse kam shkuar dhe kam përfunduar studimet për dramaturgji edhe për skenar, për shkrimin e dramave. Jo për aktor, për shkrimin e dramave, megjithatë nuk jam larguar nga sfera e teatrit. Dhe ato shkëndijat e para për qenë afër me teatrin, ose për me u lidhë me botën e teatrit, i ka marrë pikërisht nga grupi dramatik, që e kemi organizuar gjatë sistemit të mësimit në shtëpi shkolla. Për paradoks, kemi qenë më aktiv në grupin dramatik në ato 3 vjet e para sa kemi qenë në shtëpia shkolla, se sa në vitin e fundit kur jemi kthyer në këtë objekt pranë në shkollë. E dim që në atë kohë piksynim i regjimit serb ka qenë pikërisht kjo pjesë, duke qenë se jo vetëm kjo shtëpi, mirë, po ka pas edhe shumë shtëpitë të tjera në këtë hapësirë ku kanë shtëpitë për shkolla, dhe regjimi serb normalisht që fokus e ka pas këtë pjesë. Do të thotë edhe ardhja jonë nga shtëpia në shkollë ka qenë bukur e vështirë, rrethanat kanë qenë bukur të vështira. Në shumicën e rasteve është dashur edhe të shpëndahemi në grupe të vogla në mënyrë që të evitojmë ndonjë konflikt të mundshëm me regjimin asaj kohe. Sepse na s'kemi pas alternativë tjetër, ose me lshu vendin me dalë, ose me qëndru këtu, çka do të thonë ka qenë zgjidhja vetme për mbrojtjen e identitetit tonë si kombë, me qëndru këtu edhe me bë ballë. Sepse lufta ka qenë luftë speciale e tyre, do të thonë, se goditja e arsimit që është baza e një shteti, goditja e shëndetësisë dhe tjera, do të thonë, automatikisht ty po do më dëshbon. Një prej triumfeve të mëdha të asaj shkolle shtëpi ka qenë se nuk ka lejuar që të shuhet ose të vritet shpirti i brezave. Sistemi i organizimit paralel të arsimit mendoj që përveç që e ka mbajtur gjallë shkollën Shqipe, na ka ushqyer neve nxënësve të asaj kohe me idealin për deri edhe për rëndësinë e mësimit, e thash në fillim, jo vetëm si obligim, por edhe si një lloj misioni. Nëse mund të quajmë heroj kanë qenë edhe ende janë arsimtarët, po të njëjtën kohë pronarët dhe secila palë tjetër që ka qenë kontribuese në zhvillimin edhe ecjen përpara sa i përket arsimimit në Kosovë. Por në këtë shtëpi, zotëri Mehmet Aliut u shkalit një pjesë e historikut Gjimnazit Sami Frasheri. U shkrua një pjesë e historisë së shkollës Shqipe në Kosovë. Sot kur flas me brezat më të rinj, ata që nuk e kanë përjetu praktikisht atë periudhë për të organizuar ose për të ndjekë mësimet në shkollat shtëpi, ndoshta ju duket si një lloj ëndre edhe pa besueshme se si kemi arritur që jo vetëm të organizojmë mësimin, jo vetëm të organizojmë aktivitetet jashtëmësimore, por të dalim me ato rezultate, ndoshta që vështirë të imagjinueshme edhe sot në rrethana shumë më të mira që jemi. Ka qenë një entuziazëm dhe një vullnet të jashtëzakonshëm i të gjithëve, pa përjashtim, duke përfshirë nxënësit edhe arsimtarët, dhe kemi qenë të përkushtuar që përkundër rrezikut me cilin jemi ballavaçuar në baza ditore. Kemi qenë në gjendje që nëse ka qenë nevoja dhe të humbim jetën në këto shtëpi shkolla dhe vetëm që arsimi të ecë përpara si mjeti i vetëm për zhvillimin e shtëndërtimit të Kosovës. Po, me kalimin e kohës, më bën më një jashtëzakonisht mirë. Me të vërtetë mirë që kemi pas mundësi si familje me dhënë një kontribut tillë, me parandalu
degradimin e arsimit shqip në Kosovë në atë kohë. Jo vetëm me kolektivin e arsimit, po edhe me nxënës kena qenë shumë të afër, jena munduar kështu, po shumë është interesant, kanë qenë edhe sigurisht nxënësit kanë qenë përsitur prej familjeve tyne, që kur kanë ardhur këtë qaq kanë qenë nivelin që 20 nxënësish njëri tjetrin nuk e nishe ka flet, qaq kanë qenë të interesuar edhe disciplinuar, edhe më thonë që nuk ka sot shkollë, jo në Kosovë, pas në tjera shtete që ka pas qasi sjellje të mira. Kështu që do të veçoja madhështinë e asaj familje se të gjithë na kanë ndihmuar, na kanë përkrah moralisht, materialisht dhe në mënyrë bujare. Ne me familjen e këtyre jemi mishru aq sa që ne u bëm antar të familjes tij, ata u bën antar të kolektivit tonë. Kjo ishte shtëpi shkollë. Do me thonë, filloj për tjetë shtëpi familjare, mirë po familjarët e bëni një sakrificë jashtëzakonisht madhe dhe gjithë këtë pasoni ja dedikun rinis të Gjimnazit Sami Frasheri, e cila rini me vite e mbajtin kontinuitetin e shkollimit këtu, dhe si në atë formacion djeli tjetë shkollë shtëpi, edhe pas degjes këtë qëndron tjetë ashtë më muze, shkollë shtëpi, e asaj dekade. E këtër na një vyëft këti poplin, këtyne institucioneve, me dokumentuar që ka pas diçka dhe turnojnë. Për ndryshe për shenjë vetë, me mjetë e vetë anake, e kemë bo sigurinë edhe kjo shtëpi do tjetë, sa i përket për familje të do tjetë gjithmonë që shtë. Edhe konsideroj që ne gjithë si shoqëri kemi një obligim që atë shtëpi, shkollë, cilën familja ka dhuru shoqënisë shtetit, komunës, sa ma shpejt të veprohet që ajo të konservohet dhe tjetë një simbol i krejt rezistencës sonë ndaj pushtuesit përmes mësimit, përmes arsimit. Ky zjarë që ka ploj këtë shkollë, këtë vatër të arsimit, e që tani e kështë përfshi tërë Kosovën. Prandaj edhe për ne kjo është ndarja e dy epokave.